Atëherë, e para punës, ligji është pjesë e gjithë paketës që ne kemi pasur për reformën zgjedhore. Do të keni parasysh një gjë. E filluan procesin e pastrimit politikës me ligjin e dekriminalizimit. Ligji 2000, viti 2016. Ligja antikushtetuese, po. Vazhdojmë. Dhe këtu hyjmë prapë në diskutimet për mënyrën se si vlerësohet antikushtetueshmëria e ligjit. Çështja është që ai ligji bëri një gjë, është e vërtetë, pastroi rradhën e politikës nga subjektet që ishin drejt për drejt pjesë e krimit organizuar. Por ama ndodhi fenomeni që këta subjekte u zëvendësuan me persona të tjerë që ishin po prapë përfaqësues tyre, por jo pjesë e drejt për drejt e krimit organizuar. Dhe jemi sot në kushtet kur një pjesë e mirë e politikës e niveleve të larta drejtuese kanë kontakte që ne konsiderojmë ato që do të konsiderohen më pas kontakte të papërshtatshme. Në këto kushte duhet, në logjika ishte e tillë. Ne filluam me arsyetimin çfarë duhet për të prodhuar një deputet që i takon popullit dhe që përfaqëson popullin. Dhe u morëm me listat e hapura dhe me vettingun që ishte dy nga elementet kryesorë dhe me sistemin zgjedhor pastaj për të arritur ke përfundimin. Ajo që ka lidhje me cilësinë e deputetit është pikërisht fakti që ky deputet do të jetë përfaqësues i popullit dhe të jetë një figurë e pastër. Mos ketë mundësi, mundësisht mos jetë i korruptuar, ketë një pasuri të lishme dhe mos ketë lidhje me krimin organizuar. Çfarë do të mos ketë lidhje me krimin organizuar? Atëherë. Si mat, si domethënë të. Po, si matet. Se vetë nuk kemi parë kjo pjesë, kemi parë një tallje të frikshme nga komisionet e vettingut. Jo, nuk jetë tallje kjo. Ata, duke qenë se u tërhoqën nga pasuria, nuk i hetuan më, duhet ta kishin. Jo, janë hetuar. Jo, s'po rrotove. Dhe njëherë kam fjalën ku interpreton ti si kontakt të papërshtatshëm apo jo? Po, si ose si është në draft, po, që mos ti. Për shembull, unë ve bas se ti ke kushurin tuaj në Shqipëri, që e kam pas lidhje me krimin organizuar, si çdo familje shqiptare ka dikën fis të tillë. Unë kam pas fatin që të mos kem, se më kam rrethë. Besoj që po të shkosh kërkosh gjë, si s'ka fis në Shqipëri mos ketë të tillë. Po, më kupton me ka që jemi bën. Çfarë do të thotë ky kontakt i papërshtatshëm? Atë kontakti i papërshtatshëm do të thotë që ti je një kontakt të vazhdueshëm. Do ligji edhe pjesa që është marrë është marrë në koherencë me ligjin e vettingut. Do thonë që të mos krijoni më risi ligjore, sepse risi ligjore krijon edhe probleme në mënyrën e zbatimit të tyre. Kështu që referuam atij që është pjesa e dispozitave ligjit 86/2016 për kontrollin e figurës së gjyqtarëve. Që siç kemi parë deri sot, ka çaluar mirë. Kujtani të ta dëgjoj, e di pse ka çaluar, sepse në fund të ditës ishte një gjë e re, ishte risi.